ti vet, sa lek e marr me vete për të bërë gjithë këtë gjë? Unë kam librin tu me vete. Po. Edhe shkruaj çdo moment të bukur dhe çdo moment të keq. Kur u nisa nga Tirana, qëllimisht u nisa me 500 euro me vete. Në mënyrë që mos kem me vete, që të përballoj sakrificë nuk quhet, është edhe shije udhimit. Po. Edhe të provoj dhe shokët, kush më do më të vërtet, kush më do që do më ndihmoj në këtë udhtim. Po të ishte me shumë lekë, s'do kishte kuptim udhtimi, s'do ishte original udhtimi, do ishte si, do ishte si robot në rrugë. Nuk do ishte aq, nuk do shijoje aq shumë udhtimin. Dhe ndodhë që në shtetet të ndryshme të kesh monedat jetë ndryshe? Për më, në edhe një më shpiko? Do më thënë, deri tani ku ke qënë, atë ka ndodhë që në vëndet ndryshme tjetë edhe monedat ndryshe? Po, ka ndodhë, ku isha në Danimark, u të tërova hapër një kartë banke në Tiran, edhe për më kishe, në kishe lek me vete, për më kishe kartën do rrje pa benzinë. Se nuk në Danimark, edhe në Suedi, edhe në Norvegji, ku isha në Oslo, nuk funksionon asë një gjëtjë dhe vetë me kartë. Edhe një kafe që të e pishë dhe pakush me kartë banke.